Mi kthy këtu në studio, e kam pranë, edhe du me i thonë mirë se ke ardhë, edhe me thonë faleminderit shumë që më ke gëzu me prezencën të ande sot. Faleminderit që më ke ftu, s'ka mujt me të refuzu. Përshëndes edhe shikusit, dyshoj gjithat mirat, mas shumë ti përshëndes natyrisht, ata që ma kanë ba këtë surprizë që se kom prit kura, se kom pa ndër, Shëndes shumë, shumë të faleminderit, edhe Erollit, edhe Vlorianit, edhe Merallit, edhe gjitha ty në tjerve që ma kanë bëhë këtë surprizë. Zdi që ishë mja u këthy, veç ju dëshrej shëndet. E kure keni shëndet, një keni gjitha, po. Me tjera të vinë, mande, veç me shëndet. A, unë zdu tjetër. Të kam befasu gogja mirë edhe di që je knatë shumë atë natë. Më kanë befasu atë sa që une kërë e kom kuptu, se edhe kërë erë dhe zbesova, e më njësë me një dorësëm. Kërë i pashat, dhe të aty thash, shka janë këta ravecionët, e kanë ditë që e kom ditë lindjen, edhe pëdën me mauru ditë lindjen pak mash. Kërë e kom pa masaj në serin, gjekun, aty, edhe vlonë, po mirë vlonë, thëshna me ravecion ka mi qasije, kërë. Me të vërtet jëmë befasu, s'ka mujtë. Nga në vedi, unë atë natë më duke që s'kom prejkë në tokë heqën. Qashtu e kom një vedin. Unë e di shumë me u gëzu. Me u idhnu pak. Me u idhnu pak. Atë natë e di që ke pas shumë arsye për me u gëzu në ne, e ke marrë një befasi shumë të kanëshme, ke pas shumë familjarë, me të shumë dashur, se ndoshta ka koqës nuk i ke pa. Shoqë që s'kom pa, që ka pas marrë mami me i pa e. Ka qenë ashtu përgaditja nivelin evropian. Sido mos atje, ato lullet e torta. Ajo ka qenë pjesa shumë. Ajo ka qenë madhë shtore. Mu, që ajo më ka mjaftu. Lene mo edhe këta miqte, gjithë, zdi, zdi. Kjo është diçka që nuk përshkruat. A pat, kush të befasoj më shumë ti? Kënë nuk e prite e kështu të keqë? Vlo më ka befasu se... Aj, s'ka mujtë marrë dhe, se kom pritë. E aj më ka me fashtu mas shumë ti, se më ka pas marrë male, e kom rritë. Shtu që... I përshëndes edhe adhurusit, se unë e zdi këta me thonë Fonsa, po më duken Fonsa si Fonsa. Kjo, së është e juna. E adhurus, diçka po më duket ma e mirë. E i përshëndes shumë, ju dua shumë. Ashtu si që më doni edhe ju mu. Dhe me të vërtet më kanë lovë të i malup receptin. Unë po ju thëmë, recepti jeni ju. Dashunia juj, po më marë mu. Po, edhe unë e ju du njaj, si kur ju mu. Definitivisht, edhe për qënë këtë energji edhe këtë dashni, për ato edhe të duem shumë. Kafën e ke, një afa da kom të kom bugo ati aty nëse do me pi gjatë në abetit që kemë bu, edhe një që të pojallu vetës. Qështë një të regonë? A u këfile pas kësoj ndaje, tromë ndajt me familjarë, a kështë ti diku, a kënë i pu? Unë e nuk këfile nëse më thrasin heratu, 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 së pëmlojnë. Këtë me pushu. Nuk pëmlojnë mu nëllë me pushu, më thënë, mërë shka keqë ajo më nëllë, shka u bu. Veq, kaku, kaku. Ani, ma mirë. Se si të nëllësh, e nëllë të urin ma nej shumë zërë që është. Problem është Me nëzi qona, e kur qona një, dy, tre hapa, këfilna. Atërë ma mirë është me punu se me nejtë. Në qka i angazhu me ku momentalisht? Momentalisht jem të shaka shpia. Në gjithë që dhe ata përqyri mos me mlodhë shumë, i falim ndjerit edhe atyne. Naserit, jam shumë me ljumë të... Pritoj me shku, ku qkoj pritoj mu këthin shpi. Që qashtë të këmë po pritoj, a kur po dalë po freskona. E shumë keqë është një me nejtë në shpi që... Dilë bre Badihova, shko dikon. Po, e kom edhe një farë obligimit vogël, i kom nipat, e kom një vjeqar. Një është jamur në ati, edhe ati tjetërit. E po habitna me ata kështu që të spom dilet. Ta shkur të rritet edhe pak e ti, Unë i du shumë bebat,
kur t'ju del e zeti, i du po veç mund është mi marrë me vedi, kështu që i pengojnë me dalë. Po pres mu rritë edhe aje, me marrë qështu. Tregon pak për, për pjesën e familjes, kështu, kusht kanë gjama shumë ty? Mu? Po, ose si te pështu... E për njerë me ju thonë, drejten, kërkush. Kërkush, pëse? Mu, ju. E, një vla këm pas ajo kërë pak ma, i shpërdit, kështu dhe o konë punëtor. Edhe ka qenë talent zanatli argentar. Që një argentar artist, Simon Shiroko në shtadini, thëke, për zanat, ja shtri dorën Markut. Mark Spacit. Aj, pak e dy, veç këta tjertë janë ma, ma të rjekun, ma në shëqninat veta në shta pove që shtu saj përket, unë jam pak e gutshme, se kam shpirtin ratë, s'muj me nejtë, me një venë edhe s'muj ka dale, veç të ju gutë, për që ditë na që të përdese, të ju gutë njëri edhe shkon ka dika ma shpejt. Jo, jo. Jo, po hik po gjë. Edhe pse shkon shpejt, shkon hapa të gjithë. Jo, jo. Po po hik pe mes, po më nxon. Hajt, hajt, hik, hik, hallo. Po do me fol pak për lezën kur nuk ka punë, kur nuk ka gjirime të serialit, edhe kur nuk ka ndonjë obligim tjetër saj për këtë aktrimit. Po. Çka bën? Çka bëj? Kam qef me lexu. Lexoj po tash po lexoj me lupë. Edhe syzat, edhe lupën. E pak ma zorë, po ledzoj. Ledzoj. Tash ka fundi për ledzoj do poezi. Ato dhe që shmjapin impuls edhe me jetu, edhe mu mërzit, edhe me qajt. Ma shumë me qajt e poezit janë. Se gjithë mund aludojnë dashuri, apo në dishka. E ty ta kujtoni. Po, po një kod bukur. Ta kujton në atë njëri që e ki dashtë mas shumë ti. Shtu që kohën e lirë në ledzim. Ose që una pregadis diqka. Jo si për para që kom pregadit ambëlsina kësë gjana. Kur s'kom qenë pa ambëlsina të shpisë, në shpi. Tash, po blenë, ajë gjëvati më thëke, shpirt, veç që ko plastika më së më qitë. Shtu që, tash ma pak. Të do s'pi hajnë mëra të shpis? S'pi dojmë, veç qka të jashtë. Po që të s'blinë, që të blonda, që të s'dysh. Ti qka ki për qefi, kështu t'një ushtim që e bëm për qefi edhe e hanë me shumë dashni? Oh, mas shumë ti shqiptar s'picat me lojnë. Në zhitu. Boja t'ju. Tash edhe në për restoranën, këmë shkën mas parti për t'i qezin që ato. Po ngihemi, kur po vjetë mishi ajo. E për ndryshe për gjithë, s'kom hangër, si vajzë kur gja. Përveç bëlmetit, djakë, kësë, qumështë. As pasullin, as kom pirin, as lakrin, as qepë, s'kom dashë mi po anë në gjela. Shtu që jëmë rritë me bëlmet, e mas jëmë martu, atërë, mi apo qekin, mi bo befasina gjevatit, kom njësë me me zi, me përzi, e, tash i hadë që ta, thëm pas na qenë e marë. Se kur kom marë, u shqeqim në restoran, se s'këshim ku, këto. Aj, Viki, Strefi, Katarina, Gjevati, unë e shkëshim, unë e mërë, shaj lisha. Se pëse ka e të lisë, e mërë ti, ha, ha, o pëse me mërë, në mësi, nëse e jetë. Jo, thësh në lirë, rishë, mërën, Gjevati, ka Viki. Po më shka të ka majtë, baba, bra, me votë përshinë, jo, si ho, votë e përshinë. E qka? Po, për herë, parë, kom hongër pasull të vjehra. Shtini ajo me provu gjëzysh. Jo, për herë të parë, kur më ka që Gjevati që i vajzë atje, ajo i shkën të e që sofrën, i Gjevati të dhe, për të qka ki pasë, për drikë pasë, ta një në akunave, qka e akuna që saj qike pasunin, ajo ushë që që ka qilu, e këthe, ma shtre, ma pruni, unë e këqyrë në Gjevati, në ajësë më këqyrë ke heqë, e hongra një dy të rilukë, që shë e hongra, ajo ha, ju thash kom hongër veqesa me kërku. A dhe kur gjo, ma vojnë Gjevati, pëtët, kjo kur se ka hongër, u zotit vrafta që qështini që kënë hongër me zonë, e pratim ka dasht vjera. Që nuk e ke refuzua? Po, se tha ka dikur, shka kjo smakon, a e hanë krejt.
Jo, unë shkam kërë, atër, gjithë kërë bëjke pasul, mu të shta kur jo më zëmbën, birë djatë, djatën e mirë aty pazarë, jafër, unë e lumë të unë, e qështu, ambelsina ma ne fillova, mu mësu, mi bo befasina gjevatit, dash, qmemna për mishelakna. Po dhe është po bëjnë mishelakna, ta shenë modernizu, këtë me të përgjitne me, që si janë heq qënosha. Ani dojnë mi au përgjit, një mi au djega të mishin. Nëjse. Në qa është tradicionales është shumë e mirë. Po. Edhe mënyra që është përgatise në shpeja dhe krejtë. Edhe pitet tash mikona. Pitet a i ke pas në qef me i maru a shumë përgjit. Me i maru s'kom dit. A s'ke dit. S'kom dit më rekur gjoj dhe shna gjevatit. S'di me qep, s'di me la, s'di me qi, s'di me zi, s'di kur gjo. Ani dhe kënë, s'po t'marë për ato. Nëjse u marë t'um. Ta shkëshim prova bashkë. E pregatitëshim një shua që e oda ertë një dronë. Unë e kishë në noktin e tretë. Gjevati kishë prej fillimin. Edhe unë e që me ata. Një ditë për ma bëm bashkë, kemi më rritë e gjemja. Tha shpirtë, pëse po vjen ti në prova, tha. Ti ki noktin e tretë. Unë është mas dy orëve marë. Rritë shpirtë, regullu shpirtë. Masa ne vjenë. Unë e. Ha, a për që ato më ki marë, a? A më ki thonë që është. Po jo, për ty se da kur po këthejnë t'i pibën prapë që ato. Une për ty, a një dhume këshim. Po që shu qëshim fërrrr. Me kursi fërrrr. Edhe të i dhnova, une të bumë gjif. Mos ka pas nevoj. A ka qenë gjelos? Gjelos, kush nuk ka gjelos? Po e kemi më shefi gjelozi. A po? Po, gjelozia shumë e keqe. Na kemi qenë gjithë mund bashkë. Zdi pësëm, kur ko marë, si vajzë, e qifë që nga në i femë në bukë rrugës, dhe nga ku ku shpirt pa këqyre që kjo, këqyre të mëre. Kur u marë tu, kaloj kemi i femë në une, këqyre mu! A kaloj! Ose, pëshë lisit, a kaloj! Po, ajo ka zgjatë një kohë, dhe risa e në pajtu më nënën. Kur e në pajtu më nënën, mu ka largu prapë, se thesha unë i këm lonë kretë për këto, ta shkime e këqinë e tjetër, zbanë. Mirë për nga kemi pas një jetë që ja u dishoj gjithë dhe, sidomos këtyne trive që ta shpejt po edhe nërën bre shpejt. Sti, i s'po menojnë për ma vonë shka vjenë. Duhet me duru pak. Duhet me duru pak. Dashunia ju i ka qenë na që fort, sa keni qenë gjendje me lonë gjithë qka anash, për me qenë një dy bashkë. Po. A kishë ndru diqka me e këthy kohën mas? Ja, prakti shna fillu që ashtu. Njejt? Njejt. Unë kom pas njejt, shumë të mirë. Kom pas peripetina mjaftë, s'ka njëri që s'ka peripetina dhe s'ka. Që thënë që më përla kur me burë, po mërë jem përla që që më përla. Po masaj kur jo më pajtu, atë që për që ato përlo njërë. Kërëse kur pajtu në gëzone. Qashtu? Me qenë sa ma i fordë ashtë një. Po, se thënë, dy janë miqë me një astek. Po këqyrë tash, i me, drisat merë, qaj burë, që menë. Kur të sigurohet që të ka marë atyre pak shlirohet e di, e këthe krytë tjetër ka. Po, ma latë. Po, mos me e këthu i krytë tjetër ka. Gruja duhet me qenë e meqme, me pas politikë. Mos me e lë shumë me këqyrë, po duhet gjithë me qenë si kur vajzë kur ka qenë. Po, kur të partënë disa lëshohën dore këtë, qohën në rrinë gjithë qyshë. Zbarë, për para edhe atë herë, nusja o që e para, o vesh, o pastru, o vesh bukur, ka njësë me punu. E ta është dina, ajme t'i bëj punë t'njerë, ma sa një bëna gati. Jo, jo, asë bën ashtu. E ta është për para kanë thonë, një ke gru në krejnë e u dhe në rejnë, adhe. Ta është bëdha nuk ka grotë krejnë, o s'përshë këtë që me durë. Dhe t'ku me një kanë. E këtë që t'u për një. E për ma hitë na. Se jënë të mira. Të mira jo, veç që po thu ti po i jepë do këshila të mira. Jo, s'ka rinimat bukur se jona. Me të vërtit. Bukur, të shnosh. Veç me konë pak do sen e mi. I shola nuk shkojnë rrugës. Keqe. Që
qajo është ma më rëndësi. Do të meru i vetën. Okay. Kur jemi këtu te pamja dhe te dukja, gjithmonë e ke mbajt vetën mirë. Gjithmonë me një stil të veçantë, gjithmonë bukur, elegante. Vetë shia jote, a ke marrë edhe ndoj mendim dikujt? Jo, une shkam rrinë mirë, që sheni une vetën. Oh. Edhe në fillim, gjithmonë, kur kom qep diçka, kur kom blek, gjithmonë e kom pyetur gjithmonë, qysh po doket që kjo? Mirë, që e kom pa që i së, ma ka të re, une ma kom lonat. Edhe që ashtu, a i më ka ndihmu, e a i për veti kur s'ka menu, se gjithmonë une kom ble gjana për të kështë, e kom di që ka i rrimë bukur. E kështu që edhe pak njëri u mësën, sidomos tash pak jo, po bag jo më shnosh, duhet edhe tash me këtyr shka po të rrinë mirë. Një me, duhet me të shkat ka hije, s'ka mod aty. Këtë që shtë rrinë. E, kur kom qenë ere, kom qenë shlangë, kom qenë unikat pak me tisha, se i qepësha diku nëse gjojësha, i kombinojësha, kepësha, mërësha konfekcion të fëmive, e vogël, e i mësi fëmi dhe i lujësha fëmit, ma përshin ku ki gjithë mërë, mërë, duke e këmë blëtë, përse, për shkom gjeni. Putës të fëmive, kretë veç në me take nuk është, e këmë pas një farë nazmi straja, a i ka qenë këpustar, a i mi marojke, përkom se edhe për teatr i bëjke, a i, kështu që taket i mërë qafë e ati, ma ne kur fillu me shkua, jo në italiare, në itali ka pas gjithë mund vogla. Gjevati kur shkoj ke dikun, kur gjoj ke numër të vogël, me ta kemi mërë ke ka 2-3 parë, tjetër shkaj s'ka dit, me mbledi, ju s'ka dit, për s'ka dashtë, po që të gjona që e ka dit që mungojnë këtu të na. Edhe që të gëzën si durata. Po, që ashtu, e se, që shka pas që. Këtë që një balerinë e mirë në atë kohë, hë? Balerinë e mirë këtë që në atë kohë? Po, unë jo marrë me sport. Unë e kom dashtë baletin. Dëshira ime ka qenë mu bo balerin. Po atër s'ka pas, me shku tjetër kun ma largë, s'kemi pas kushte. Se për aktore s'ko me ndu kur, jo për se kom dashtë. Po, se isha për aktore do të me qene gjatë e bukur si Sofia Loren. Kërë këqisha vidin pashme, shka e kështë jetë. Po iniciator ka qenë një regjisor i Prizrenit teatrit, amator Shemseddin Kirejtani, driti pa shpirti, e falenderoj shumë. A i pa djentime e ka që lutjen këtu në teatr për provim pranus. A i kënë të ke, ti dush me shku në Prishtin teatr, se ti teatr e lypë fahun tënë, në këta s'kanë. Unë s'dyna shka u fahun. Në isa e ka shkru kur. Merdë mu letra, shkova merë në teatr amator, thashtë, apo lunë hajgarë dhe këshme mua. Jo, për palit, për s'kanë thikë qënë me mune. Hajtë për shkërë. Erda, se thashtë, së më pranojnë veç. Hyna atë, kërë më ka bëhë drëma në shala. Piciru këtha, ullu, ullu. O, thashtë, e po ta. A qaj piciru kjo kishë pas vytë. E lishë në gjithë rullet të mive në dy drama. Kështu që me erë kom përfitu publikun, se fëmiju në gjithë kushe dërë. Edhe në, edhe re, edhe vogël, edhe fëmi i kom mashtru, të ashti halam këshyrin që ashtu cikur atërë. A të kujtohet roli i parë që ki pas? Roli i parë. Roli i parë ka qenë një komedi, Banesa përbashkët. A ditë që kom ardhë, kom kryp provimin, jom pranu, ma ka dhonë një javë pushim drejtorim, ka thënë shko regulloj dokumentat edhe hajde. A ditë që kom ardhë meherë, më kanë qitë në sërë, e kom lujtë dashnore në Gjevatit. Edhe pre aty, kemi metë bashkë. Prej rolit u bë realitet? Po, realitet. Ma ne jam a ka lujtë babena, vlauna, dashnore në nëjërë qështu. Kur lyshim dashnur të shra, për qa thëmërë, për thëmërë, se na aty të markerojmë. Nuk se për thëmërë, na jemi burë, hajtë nësëm shërdo! Po abinjë.
Tu që... që ashtu... rolet... s'muj me i... me i dalu... dhe gjitha i këndasht... po, mu i njo, si kur nona që i ndonë fëmijun... ka qenë nona Frank... e kanë qenë dhe rolet shumë epizodat vugle, pa tekst... ato i këndasht edhe ma shumë gjithmonë... i kështë reagime se... e këm pas një rol në Hankën... e lykë e marëm qenë edhe me latë, ishte. Unë e lykë në një jetë gëtë vogël, të shkyme, të cëptume, i përcjelësha. Kërë përlojshin ata unë e vëshë, sejdo, sejdo, vëshë të e kisha. Shumë e këmë dashtë atë rolë. E përjetojshë atë dashurinë e tyne. Edhe ndërhyshë atë në pjesë. Po, më si bërtit të gjina. Ajo hanë ka e bukur, kjo gjelazë, për në punë edhe mytë. Është natyrshme që njerëz të dashur kur i ke edhe kur i humb të mungojnë. Për ato nuk po të pyes atë mungon, po po të pyes në cilin prej momenteve të kujtohet më së shpeshi. Mungon. Po unë gjithmonë kur e shoh diken që kemi pas mik. Apo mike. Po oh, ku të shkoj në shtëpi ti tregoj gjë votë. Masa e mbjen mend. Po kur s'menoj që nuk është. Gjithë mundi që që një dhe prekjen e ti, kur të thret zonin shpesh-shpesh, e një të imë thënë, hajde bre mu bëllë, se zakonisht natën i bëshim punë të për para, se gjithë ditën ishin zonu në për punë. A i dhëmë, hajde bre shpirt më i, dëri kur. E tash, po, është diçka që edhe kur të bi, ka një herën një, dikur të mlonë nona, ta mlonë shpinën. E një që dikur shë është ty, këthena së është kërkush, e di që jo gjëvati. Ajo, njëri u mendon, se shpesh vjen vajza dhe më këshurë më qënë për gjumë, se po më qënë mëri për gjumit, po s'po të një. Sa që s'po më një, tutë, e ta shumë kujtoj që ajo është, kërkëshurë së është, e di që, unë ashtu që që mendoj që, e kom pa dyherë. Taman e kom pa figurën e ti. E më ka thonë që u bjerë. Edhe vajza e ka pa njëherë, se së më ka besu. Po dha e tha, ma, me kom pa babin. Ko, tha i shullë në fotele, unë është dryba. Shkuam ku gjenë, kur u këtheva sështë. Njeri u të për ju paracit, ka unë kom menu në film, hajda, sështë e mërtet. Jo, është e mërtet. E mërtet. Në gjenje që detshme, apo... në shtërëngim të zemrës? Qëre, kur e kom në i brend, më nevojitet shumë. Se s'kom ku i mja shpre. Se kërkush s'ta beson. Si burin me grun që janë t'lidhën, si e me kërkon. Edhe kur kom në i qef të madhë, atëherë vuj, qiso. Po kur pishot dë gjona, aj... si ka pëlqy me herë mas kjutë dë gjona, ta shpirë që më keshë për më duket. Hicë për mjetuat. Kështu që... Një aktor shumë i madhë si aj, ka meritu edhe më shumë mirë njohje institucionale. Aj, si aktor për mu ka qenë maj miri, po nuk ka qenë imponu. Unë e kom adhuru si aktor, që e kom ditë që shë punon rolin, që shë përjeton. Ka qenë original, s'ka pas taj kur gjo falës. Po... Shema, në atë natë kër ishim festën e ditë lindjes tonë, dhe më tha... ta shetë, thash, ku të kujtu kjo ide, sa mirë, thash, me abo surprizë. Tha, më kujtu se para dy viteve, tha, u takova me Lezën, edhe më tha... Gjevati, ta masiv diqë, krejt bënën emisione, bënën e përmendën vazhdimisht, e shumë qka... i kisha thonë që unë po kom qefë sa t'jo më gjallë me më bodi kush ndo një festë ose në surprizë. Se gjithmonë na, kur të vdesin, artistat... jo vëlloh, hiqë mësë që, gjëvatja dhe shka të ke, shpirt, këqyrëm, sa jom, gjallë, kur desë, për mi vërë këtë, që ashtu është, kur desë, zdin kur gjo, unë e adi kur desë, zdin kur së... o, o, e paska e gajlë një lumë, sa e më zdin, vujmë na. Që ata zhvuj në zdinë kur gjohës. E që ajo është gëllja me madhe për mu, e njeri u të vdekja.
kur desa e gajle. A dash me bu ma tepër për xhevatin sa ka qenë gjatë? Shumë. Edhe kush mendon se është dash me? S'kemi tash. S'kemi shtet e s'kemi shtet. E shteti është dash shumë gjana me. Unë këtë e kom prit para 2 vite, pasi së bo para 2 vite, se është vit jubilar, 80. Ta është se kom prit heq, për që ato e mbe fasu, shumë. A e shema më tha, lezi tha, je për 8 mas, të të është pumur, të ne jam edhe. E mirë, tha, se më dhynë. A me një mas, një me mas. Jo, së kom besush. Dashrinë dhe pozitivitetin që e ki, a mundemi me thunë që e ki për shkak edhe datës dhe veçanë të lindjes tënde? Që e keni herë në 4 vjetë që të bije kështu të fiks me festu. Se di, gjitha ta që i lindin me një marsja 29. Pos... Armundi atë natë më ndaj tha që për që ato je speciale dhe nuk i kitë edhe të dy, u ki 4 të dy po mduka sa. Unë e ta shtim shtu. A të dyshit për qësë përpora, bërë 28. 28, tamën, qa që edhe dukesh. Edhe jatë vitit gajret, edhe mëllënet, edhe më skujtoni ju që unë e jëmë bashkë. Kom edhe i natë. A po? Ko? Të regom qështë shprejhë natë. Kom i natën për shemë. Nështë ta njështë minunë që me pitë. Ka një herë në rrugë, vëpë. Ma me ranën. Në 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 kështë këshu i dhe që kanë qëndë. Dëri sa qëtësona, atërë, janë si me hezë drejtë shpejtë. Zdoj prapë. Që kjo është. A ka ndo një kolegë që nuk flasë e dhe? Ja. Ja. Unë i falenderoj gjithi për shëndes. Me dë vërtet, gjithë më respektojnë. Unë pëthëm bre që ajo pëmbanë mu. Unë e di sinqerë, sinqerisht më dojnë. Po, më dojnë se unë e i du. Gjithë i kom diqysh sisë. Ani ta shi kom, jo, nipa, po së tër nipa, së tëri shumë. Mos të më këshyri na mu, në vjetë këshyri, mos më të... E shkam kanë gja. Isha në Amerikë, kur u këthëm prej Amerike, në Londër. Unë e kësha arru në hotel atë letrën që me fjetë. Edhe kur të këthena. E kësha arru në dhomë, ta shkërypa në aeroplanë, mu këthy. Një stjuar dhe aty për më bërë, ti tha, kur të më rrinë në Londër, pritë më zdil pa mu. Shkam, tha, kjo kështu pëse me e pritë. I tha, dheri sa del kjo, unë e shkoj, edhe se pritë a dola. Shkova në atë aeroportin tjetër, ku hotelit si shlarkë, po së dishna me shku në kam, me autobus shkesh. Nëjse, me tha. Qysh su gjinda atë natë, asë një shqiptarë, se kur ka shqiptarë së mërzit nga heqë, këtë kush, edhe veç pëllë ke së pikira. Prishtina kena, thë shka kanë mërë me Prishtin këta. Ata të më lypë mu, nëse kom ditë. Unë e gjithë natën, dire nesër të në 12 ditë, se kishë në aeroplanin. Edhe, dullë sa bëhe. Mbetë në aeroporta? Ha? Mbetë në aeroporta? Në aeroport? Edhe tash, ka ora 11 janë isën marë shqiptarë. Edhe dy kolege ishin, kemi shku bashkë dhere në Londër, edhe ato u këtheshin. Edhe tash, në gjithë notën tash e më shetit. Kër shku me që kontrollojnë atë me hi në aeroplan, ajo po folë dhe shkam të më qka po më tha. Po thë ta do një kolicë me shku dhere në aeroplan. Tash ka? Tash në gjithë notën jëmë të rahen, tash me shku në me kolicë atje. Ajo ka këshyra aty vitin. Po. Ndi ka thonë, jo mërë, thash. Në të natën të metë në për aeroport. Po se din, gjuën apër, një germë. Ajo se përmen ke lizë, po veç kena, kena. Kena. E hongra. Qësa ka marrë mendja që jënë të ti? E, ja, tash të jetë dit, tash këtë, thot, dikush kena, unë e qekme. U, këti, qeku jam. Një prej roleve shumë dashura, edhe që bësej edhe sot rrugës njerës dhe ta përmendin, ndalin edhe ta kujtojnë rolin e gjyshes të familja moderne. Po. A të mungon kjo serial? Po, mungon. Se me dëvërtet na serial kemi qenë si një familje. Gjithë kemi qenë qashtu.
Qa që ndo këtë bilen familje për lan ka herë, lazën e motra e kështu. Po që jo. Për lan mirë bile. Na jo. E dhe gjithë qato vite. Zdi, une s'ko me tu gjelozi. Se gjelozia të shtin edhe fëmit në shpi. Për lan për gjelozis. Në këmë ta një patë, aj 5 vjeqi, të në mëna hongër, une s'po di murujt, se beba ti du. Aj, ju veç ato pedoni, veç u njëku, mu s'po ndoni. Unë po abit në sa ta të vetë, ma shumë ka i modhë shkoj. Po nëjse, unë e dua, njëse i du, shpriti jam, ajo është i më qyrë sigurin. Krejtë në të mirë, për të shëndesim, a në të nga po, po? Po, po. Për shëndesim shumë. E kemi storjen, e kemi dhe natës së ditë lindjes të ndë, festës të madhe. Unë po propozoj me pa bashk, edhe me u thy, edhe një herë me po edhe pak, mu ha betë shkurt, edhe me përfundu. A, njëse. A, shohim? Po, që ishë edhe përshim. Shohim edhe një herë, e rikujtojmë këtë festën që e kemi po atë natë që ju bësë të vidë të dashurës tonë dhe zeqena. Jemi mësuar ta thrasim gjyshe, ashtu si që ishte edhe roli saj në një prej serialeve me gjatësin dhe dashurin më të madhe nga publiku. Është aktorja Leze Qena, e dashur për të gjithë që u surprizua në 82 vjetorin e lindjes. Në fakt, ajo në këtë mbrëmje bashkë me familjarët, u nisë për një dasëm. Një dasën të ravecit. Pile vajzë si ka shtetë dira, thash që shmërë përshkëm, s'kemi ble kur gjo, e të thasë kanë ble ata, po ata s'na kanë prit, kanë hi për anesh, e ta shna përshkëm dur thot. Kretëm pas kanë mashtru. I gjithë kjo mashtrim ju bë për ta befasuar në këtë fest, e cila u bë edhe me madhështore me ardhjën e familjarve që kishte kohë pa i parë, kolegve e gjithë dashamirëve të saj. Një prej fajtoreve, po them këtu kryesore të krejt kësaj ndeje surpriz, është Shema. E dashur, them fajtore sepse e di që nga te dhe nga bashkëpunëtorët e tu ka nisë kjo ndej. Fillimisht prej nga ideja. Po realisht Lezja ka pritë edhe tjetorin që do t'i organizo dhe ka qenë pak e zhgënjyme nga gjitha ta që nuk janë kujtu të organizojnë diçka për to. Ka qenë një event shumë i vogël familja, po ajo ka pritë të marë për asysh karjerën e saj si një aktore dhe respektin që ka nga gjithë mishtë. E pas kësaj ditindje mi taku rasisht edhe ma ka shprej zhgënjimis, kur thot, unë du të më organizojnë diçka sa unë jëmë gjallë, se kur vdes nuk dua, si pas saj normal ta kur vdigje vatit gjithë u quan dhe bonën emisione për to e lavduan shumë ta unë dua ta sa t'jemë gjallë. Kështë që kjo është ajo pëse më ka detyru dhe 81 vjetore nuk e bona se thashe pret të ke bisedum, kështë që e pritat 82-shen. Ajo pas i përshëndetit të gjithë të pranishmet një nga një, dëgjoj edhe fjalet miradije që kolegët shumë vjeqarja thanë në pranit të gjithve. E, po, Leze si edhe a i një mito. E, parëm në kjo është rast unik, pse? Sot Leze i ka po 41 vjetë. Se Lezja me 29 ka shkurt. Me bo mi hima fel, jo thotëm kanë shkru në kuti, jo atërës kanë pasë shqiptarë të lapsë, jo një da, jo kur kanë luftoni, 41 gjyshja,
4-2 nipi. Rastu nik, duar rukit e jazda. Hajde. Të jesh aktor profesionist, improvizon skeqe edhe në festa ditëlindjesh. Ademi Kolovci dhe Lezja solën një pjesë të shkurtër të një skeqe që kishin luajtur vite më parë. Me 15 maj 1973, a? Ku ishe? E pa të më lutë takoj para mërtorës të pulojt në radhe, po ti jo, ti nuk erdhe. Po, mi në të shqie, po ta qatë, dhe... Unë kam pritë shimë, për që asë idiot, kej dugojt e pjes pëshëshën, kej dugojt gjitë e dishi që ty po të presë edhe qeshëshën me mundë. Gjdo fama që i kaloj ke, me ndojshë asë e ti, i pikru, i vetëmu, shpirt i vetë ke, si idiot isha si konqë, e të kom pritë deri në ora 11:06. O, dhe unë e erdha. Unë edha 11 minuta nuk gjitha dhe mu krik ma odha më këqyrken pa kjo pa ti të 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 po këmar për dyst këm gjitha ty. Një natë si kjo edhe më e bukur u bën nga Nusret Muçiçi dhe Korona, të cilët argëtuan mysafirët me muzikë dhe në fund edhe Afrim Muçiçi. Unë jam shumë i lumtur që sonte jam për ne artiste shumë të madhe shqiptare. Vetë fjala Leze Qena është një emën që me njëherë të epë vullnet, të epë shpirt, të epë energji për jetë, për punë e për saqërisht për artë. Për nda i njëm shumë i lumtur që sonte do të performoj zbashku me Koronën, që ne kemi marrë si obligim muzikën, do të thotë si dhurat Lezës një befasit vogël. A hezitut për këtë dhurat apo jo? Për Lezën nuk hezitojmë sa të shgjallë Lezja edhe ta dinë që gjithmonë na ka për kra dhe jemi me ty Lezë dhe të duam shumë. Organizatorën e kësaj feste surprizë Shemën e ndihmuan edhe Rol Belegu e Linda Shala, po ashtu edhe disa kompani të tjera kosovare. Dhe i këzuar edhe e Roldit, po edhe juve, e mës shumë të i Lezës asaj për cilën jemi mbledhur sonte, e që më merita gogja keni edhe ju. Po, përnaj, sigurisht kejtë din që iniciativa ka qenë e Shemës Grandekorit, e cila mëftoj një dit dhe e kishtë e kështu një ide, dhe më tonë që të organizohet këmbrëmje, une dhe pastaj të gjithë vargë që kanë qenë tëftu me kontribu, kanë qenë shumë disponu, më dhe në dëshaj me shizurasin gjithë me ju fangëru, edhe Lezës Mjauru. Motra dhe vlau i Lezës erdhën befasi në Kosovë enkas për këtë ditë lindje. Kjo gjë e emocionoj mjaftë shumë në atë. Por nga njerëzit të afërt, pos familjarve të tjerë, ishin edhe miket e fëmiris, ashtu si edhe zonja Veronika. Kemi qenë bashkë se ajo dash të kalon rreth shtëpisë time, edhe unë kam qenë shumë se ku ka banu ajo ka qenë hala ime, që me dërtet jemi rritë, s'kemi diferencën të madhe, ajo është 4 vjetë ma e madhe se une, mirë po kemi lujtë bashkë, edhe për fatë edhe jo më martu në Prishtinë, që që ajo miqësi ka vazhdu. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhozi, tregoj momentin e parë kur kishte krijuar simpati për aktoren Qena. Dashuria ime e parë me Lezën ka qenë familja e modernë, që është
një udhtim tepër interesant i një vendi pasi ka fituar lirinë. Të gjithë karakterët e kësaj familje me në krye shefën e madhe të humorit të Kosovës që sot bën 82 vjeç na kanë bajt gjallë. E në fond, Lezja pati diçka për tënë, për tërë këtë surprizë. Kurqo, dhe që të lule, ishin mjaftu kurqo tjetër, edhe miqt e mi. Prejte edhe tortën, edhe e buni një gëzuar kështot për po, e preva. Së di pëtu në mos përdes, mas i ma kanë bo këtë surpriz. Jo prej, qëpar te. I kom edhe do dëshira. Hajde. Edhe nështë ta që ato moj në rënoj halo. Pa mu plëcu dëshira të skëtë. A do në i bu publike? Dëshmi ta ta bu për do në i mbajt për vete. Jo, së janë një shka intime veç. Njëri ju gjithë mund ka dëshira. Normal. Plëcot një vjen tjetra. Sa më ndonë që i ke kërë? Edhe që ta, jo, veç mas kësaj nuk ka dëshirë ma. Ma të madhe, ma të mirë. E bukur shumë, kismet vitin arshëm. Jo me lumëtu. Unë dhe gjitha i kom përjetu. Që kjo ka qenë e fundit. Për që ata po thëmë, mos përshkej veç, nështë ta ka dhe dyshka tjetërës. Ka, hala, kemi më të surpriza. Unë ka është përdu me të adhë një durat, me qenë së është edhe të të marë si ofër, por edhe për shkak të disfindjes, ndështë ta mundet që në disori për ta silë, po. I kemi që të dy. Që voti, mi dule, lonce prej sejtë. Pa, që shumë. Edhe shi që to janë si parfina, mi që të kamerë. E mora shi sweet, aja është e ëmbël, se vërtet e ëmbël. Edhe fjelluk prishet, e rruj gjithmonë që gjonat që i kom për zemër. Edhe në formë zemërës, që është shi shi e së zemër. Gjithmonë, si ka dollë pranë vira vjullëtët, ka njës ka shku në gërmi, edhe ma ka pru, ka i tuk vjullëtët, edhe i ka dollë vjullëtët. E i kënë qef, a? Po, e rënë e mirë, edhe atë të vogla, unë e vogël. Në është ta për që ato, i ka do është edhaj se... Në kremë u po, edhe të mira që është të sukepe. Edhe një gjo, ku që këshim kinema, gjithë këtë dikush para mi e i gjotë. Une, a i gjeva, ka po më një orë. Kër u marë tukë, o, pe, që është të thuj vetë mëra. A, thash, ta kishë në disë, më su marë tukë, është minaj dashnurë. Këka konë më mirë. Falimderit shumë. Dashur, falimderit shumë që erdhe, mu bu me dërshet shumë qefim. Përshëndes gjithë shikusit, ju dua shumë gjithë njerëzimin e botës e duf. Veç mas shumë ti shqiptarët e mi, se nona e do një fmi. Ska, mas mirë t'jemi. Po, ska. Jo vëlla veç, për që atë pëtën me në zhduk, për në kanë i natë. Për nuk zhduk e minë. A dhe janë më nuk me në helë mua dhe tona, opet, shen. Falë mirë shumë. Kështu që pëturëm gjithat mirat, urëm me pas kësi surpriza si kjo, halo ma shumë edhe zdi së sotë. Ja, falë mirë shumë edhe njerë shimë, ty me gjithat atjerë, të dua së të haroj. E qësh me takë? Takë të ishin tjertë.
Edhe unë ti të dua shumë, faleminderit që ke ardhur shumë. U knaqëm gjatë kësaj bisede. Këtu bashkë me Lezën, po e përmbyllim pjesën e parë të kësaj bisede. Unë u knaqa shumë, po shpresoj që e keni shiju edhe ju në shtëpitë juaja. Bloku i parë i marketingu, duke i falenderu Seidus Flowers për lule vjollcën që e kanë qep Lezja, edhe She's The One, kompania e këtyre parfumave që për 8 mars, me qenë se po i para aprim 8 mars, 3 ditë për para, do i hapim dhuratë misafirëve tanë. Bloku i parë i marketingut edhe kthehemi pas në studio.